Hurma arabe, fruti i çuditërisë që shëron gjithçka. Përbërësi kryesor në ushqimin e botës arabe, ndihmon në anemi, hipertension, kolesterol të lartë, diare, madje dhe kancer. Fryti më i rëndësishëm në ushqimin arab është hurma. Ajo është aq e rëndësishme saqë është quajtur buka e shkretëtirës. Dhe në Greqinë e lashtë ishte e njohur si fryti perëndive. Ajo rritet në oazet e shkretëtirës apo palma. Është fryti vetëm në Sahara në të cilën njeriu mund të mbijetojë. Palmat lëzojnë në muajin mars, ku dhe kryhet pllenimi i nevojshëm për krijimin e frutave. Në aspektin shëndetësor dhe ushqyes, hurmat konsiderohen si frutat më të shëndetshme në planet. Është e lehtë për t'u tretur dhe ju mbajnë gjatë kohë të ngopur. Janë të pasura me vitamina dhe janë të nevojshme dhe për rritjen e fëmijëve. Hurmat paraqesin një burim të madh të pasur me fibra natyrore, të cilat janë të nevojshme për funksionimin e duhur të zorrve. Sheqeri natyral që posedon hurma është alternativë mirë kundër konsumimit të sheqerit të zakonshëm. Ky frut është shumë i pasur dhe efektiv në trajtimin e anemisë, hipertensionit, kolesterolit dhe sëmundjeve të tjera, madje edhe kancerit. Personat anemik duhet të hanë sa më shumë të jetë e mundur, sepse janë një burim i shkëlqyer i hekurit. Sidomos rekomandohet për fëmijët gjatë pubertetit dhe gratë shtatzana. Përveç kësaj, hurma ndikon në uljen e kolesterolit dhe forcon zemrën. Ato janë të mira për të pasur një shikim më të mirë, përmbajnë luten dhe zeaxantin, dhe jo më kot janë cilësuar si vitamina për sy. Hurmat mund të ndalojnë dhe diaren, pasi janë të pasura me kalium. Konsumimi i rregullt i hurmave rregullon funksionimin e zorrve. Kjo ndikon që ushqimi të tretet shpejt dhe lehtë, ndërsa teprica të largohet nga trupi. Nëse hurma konsumohet në sasi të moderuar, shpejt mund të humbisni peshë. Kjo nënkupton se kjo është shumë e mirë edhe për humbje peshe. Por në qoftë se ju do ta teproni me konsumimin e tyre, atëherë shumë shpejt vjen dhe rritja e peshës, sepse 1 kg nga ky frut përmbajnë rreth 3000 kalori. Ndihmon shtatzanat dhe nënat pas lindjes. Nëse shtatzanat konsumojnë hurma regullisht një muaj për para lindjes, kanë më pak dhimbje gjatë lindjes, si dhe më pak gjatë derdhje. Është vërtetuar nga shkencëtarët në hulumtimet e bëra në Universitetin e Shkencave dhe Teknologjisë në Jordani. Përveç kësaj, hurma ndihmon nënave në prodhimin e mjaftueshëm të qumshit të gjirit. Për prodhimin e mjaftueshëm të gjirit për fëmijën, si dhe përmirëson disponimin tuaj, që nënkupton parandalimin e depresionit pas lindjes.